Kjo është valixha më unike e Berberit. Valixhe me kod, kati i parë, pjesë për të mbajtur gërshërët, aksesorët, makinat tuaja, ka dhe çelësat. Shikoni keni vend për të mbajtur veglat tuaja, krehrat, makinat, fuçet, të gjitha modelet e makinave apo aksesorët që dëshironi në lidhje me Berberin. Vend boll. Këtu jo vetëm që mund të mbani veglat, letrat e qafës e të tjera, por fusni edhe një palë këpucë po deshët, se ka vend plot. Në gjithë kjo hapësirë. Ta sugjeroj ta marrësh në sallonin tënd. Është një valixhe e cila i duhet çdo lloj berberi, çdo salloni duhet të ketë një valixhe si kjo, sepse i mban veglat në rregull, të pastra, nuk ka nevojë të bien tokë. Mund ta shoqërosh kudo, mund ta lëvizësh lehtësisht për ta pastruar ose për ta marrë me vete ku të dëshironi. Edhe në Rinas, po do të ikni jashtë shtetit, me fusni këtu edhe futeni vrapit. Me kode me të gjitha, cilësia fantastike dhe është me rrota pjesa poshtë. Hiqen lehtësisht. Për porosi më kontaktoni, më shkruani në Instagram, TikTok ose në WhatsApp.